Stina e verës është një mirësi prej mirësive të shumta që na ka dhënë i Madhi Zot. Allahu i Lartësuar ka bërë që ne të kemi katër stinë. Të shijojmë mirësi në stinë të ndryshme, në kohë të ndryshme të vitit. Dhe gjitha këto janë argumente për ekzistencën e Zotit. Janë argumente për urtësinë e madhe që ka Krijuesi i gjithësisë. Allahu i Lartësuar thotë në Kur'an, Inne fi khalqi s-samawati wal ardi wa ikhtilafi l-lejli wan nahar la ayatin li ulil albab. Me të vërtetë në krijimin e qiejve dhe tokës, në ndryshimin midis natës dhe ditës, ka argumente për mendarët. Dhe këto janë me të vërtetë argumente që njeriu duhet të meditojë në to. Dhe kjo stinë, siç është stina e verës, shumë njerëz, pra është edhe ajo ndjesia, ngaqë edhe dita është më e gjatë, edhe pra nxënësit e shkollave ose ata që kanë angazhime, pra i planifikojnë pushimet t'i kenë gjatë këtij sezoni. Dhe shumë prej njerëzve pra pushimet e tyre i planifikojnë në këtë kohë, këtë sezon. Dhe pikërisht kjo është një mirësi që meriton falënderim dhe duhet meditim në të, po ashtu edhe planifikim se si mund ta shfrytëzojmë këtë stinë pra në dobi të vetes tonë, në dobi pra të familjes tonë dhe të avancojmë në aspekte të ndryshme të jetës.